E, kam kry umrën edhe në Arabi Saudite, ju kallzoj drejt, e nuk kam qenë rrejnë, nuk kam qenë shefi. Në Arabi Saudite mu më kanë prit sikur në royal family, aty të në qenë në familje mbretërore, tepër be mirë më kanë prit, jam, jam befastu, edhe shumë më ka pëlqy ai vend, sidomos Meka Medina, Dina, krejt, qysh është. Edhe shumë e kom pas fat që më ka mundësu Allah me shku, me kry umrën aty. Nuk e kom pas plan këto. Dhe më dhe kur jam konë në, në UAE, në Dubai, mu blloku rruga Oman për me shku në Maldives, pa tani e mo, edhe më shkoi mendja thash, ok, sa jam këtu, pse mos me kry umrën edhe këtu. Edhe e shumë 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 kom kalu tepër mirë. Në Arabinë Saudite disa familje të kanë marrë pranë tyre. Si ishin sauditët? A ishin mikpritës po aq sa shqiptarët? Ma shumë, ma shumë. Mbi ka të drejtë se na kena që thonë ok shqiptarët e, u kon kur u kon te na, tashti nuk është. Nuk është e na kena hupat që që jemi kon, po në Arabi Saudite, Pakistan edhe këtu, po jo si atje. Tepër, çdo ku ka ka shku, më kanë prit, por zotin nuk thëshin apo do më ardh. Kapshin për krahi, por zotin hajde se kena qenë me pas në shtëpi tonë. Kam ne, kam ne do vene, do, do shtëpia 2-3 ditë se nuk më kanë lëshu. Dhe më tepër, tepër mirë kam kaluar atje, edhe janë shumë njerëz të mirë.